Këto ndodhemi tek Muzeu Oriental Bratko në qytetin e Koshit, njërin ndër muzet më të veçantë të këtij qyteti dhe më unikal. Këtu ka shumë objekte, por për të na folur dhe për të na treguar më shumë për historinë e këtij, pranë kam Fioralba Prifti, e cila do të na sqarojë dhe do të na tregojë historikën e këtij muzeu kaq të veçantë. Fioralba, faleminderit për pritjen. Faleminderit juve. Muzeu është dhurat nga George Dimitri Borja, ai lindi në qytetin e Korçës dhe u largua për në Amerikë në moshën 17 vjeçare. Kreu studimet për arte aty dhe më pas shkoi në Hollywood si designer dhe teknologi për filmat vizatimor. Më pas u njoh me emrin si njeriu i siluetave sepse priste silueta me gëshër. Mbante një palë gëshër të argjënta dhe priste silueta jo vetëm për njerëzit e famshëm, por edhe për njerëzit e thjeshtë. Para se të kalojmë tek silueta, të na thuaj pse Bratko, emri Bratko? Bratko për shkak të nënës së tij, kjo është Victoria Bratko. Nëna e tij e priti gjithë jetën në Korç, nuk u takuan dot kur, sepse ai nuk mundi të vinte dot në Korç për shkak në Shqipëri për shkak të diktaturës. Ajo e priti gjithë jetën dhe kështu për të nderuar kujtimin e saj, vendosi ta quante Muzeum Bratko. Është mbiemri i saj vajzërisë. Po, ka ardhur ndonjëherë në Shqipëri këma, apo s'ka ardhur? Jo, jo, nuk mundi të vinte dot kur. Për cilët vite bëhet fjalë gjithë historinë? Ai ishte në Jugosllavi, në Itali, në Greqi, por në Shqipëri nuk mundi dot kur të vinte. Dhe këto foto janë të realizuara? Në 1940-ën ai u bashkua ushtrisë amerikane si fotograf. Dhe shkoi kryesisht në Japoni ku ndenjë mbi 10 vjet me generalin MacArthur. Si fotograf, bëri fotograf portretet njerëzve të njohur të ushtrisë amerikane. Këtu janë disa nga, duke filluar që nga generali MacArthur, generali McClark me gruan, presidenti Eisenhower, presidenti Truman. Këtu është me stafin e Titos dhe u bë dhe fotografi zyrtari i familjes perandorake të Hirohitos. Madje perandori e mori në një shëtitje në Japoninë pas luftës së dytë botërore, kur zoti Borja fotografoi jetën, qytetet, njerëzit e asaj kohe pas luftës së dytë botërore. Mbi 30.000 foto ekspozohen në Muzeun e Gjeneralit MacArthur në Virginia. Dhe gjithë këto objekte që janë të vendosura këtu janë të këtij apo jo? Ai gjatë ndenjes së tij në Japoni, u apasionua pas artit aziatik dhe filloi të mblidhte një koleksion me objekte shumë të pasura, shumë të veçanta. Asgjë nuk është e rastësishme, gjithçka ka vlera unikale, artistike dhe muzeale. Të kalojmë pak te siluetat të shohim. Këtu jemi tek siluetat. Ato quhen sezoret, sepse janë të prera me gëshër. Janë, po ta shikoni, i vinë nga vende të ndryshme. Njëra është nga Washingtoni, tjetra nga Hollywoodi, tjetra nga Chicago. Dhe ai, pas Hollywoodit, shëtiti gati gjithë Amerikën duke prerë siluetat e ti dhe u krijo një emër si njeriu i siluetave. Këtu është një pjesë e vogël, shumica prej tyre ndodhen në Institutin Smithsonian në Washington. Në cilën periudhë janë realizuar këto dihet? Këto janë gjatë viteve 20-30. Dhe kur janë sjellur në Shqipëri? Me hapjen e muzeut u sollën punët, përveç se koleksionit, u sollën dhe disa punë të zotit Borja për të njohur figurën e tij, çfarë ishte, çfarë bëri në jetë. Këtu kemi vetë zotin Borja duke prerë një siluet për një aktore të njohur, Clara Bow, në Kaliforni në vitet 20. Këtu fillon koleksioni i zotit Borja, të cilin ja la të gjithën trashëgimi qytetit të Korçës, vendit të tij të lindjes, bashkë me lekët për të ndërtuar këtë godin të muzeut. Ka dhënë dhe lek. Po, edhe që është ndërtuar këtë muze, koleksionin e ti, disa punë që ka bërë gjatë gjithë jetës të ti. Koleksioni është me vepra shumë të veçanta, të zgjedhura, me shumë kujdes, ka një vlera artistike, historike,
kryesisht i përkasin shekujve duke filluar nga i 16-ti në të 19-tin. Kryesisht janë nga Azia, nga lindja e largët, pastaj ka nga lindja e mesme, ka nga Europa, Amerikat, ka gati nga gjithë bota. Alba, po këtu çfarë janë? Këto janë geishat. Geishat janë të printuara mbi letër druri mani, i përkasin shekullit të 19. Janë geishat në interiere të ndryshme, geisha në shi, në plazh, geisha në banjë, geisha në interiere me lule, duke lexuar libër, portrete. Këto janë nga Japonia. Alba, ta sqarojmë pak edhe për publikun, kur është hapur ky si muze? Muzeu është hapur në vitin 2003 në Korç. Zoti Borja e la hap me testament hapjen e këtij muzeu në Shqipëri, vetëm nëse në Shqipëri do të vinte demokracia dhe do rilidheshin marrëdhënie diplomatike me Amerikën. Kur realizuan këto kushte në 2003-shin me anë të kushërirës së tij të largët në Amerikë dhe bankës u realizua hapja e këtij muzeu, u realizua testamenti i Zotit Borja. Atëherë Alba, të vazhdojmë në katin e dytë të shohim se çfarë ka atje. Kemi një numër të madh qelimar si xhadesh, tapetesh, të gjitha janë të punuara me dorë dhe janë 100% lesh dhe janë me origjinë persiane. Quhen tapete persiane. Që kanë ardhur nga Persia. Këto ai ka bler në vende të ndryshme, por quhen persiane për shkak të stilit të figurave gjeometrike dhe florale. Alba, këto po shohim edhe disa piktura të tjera. Këto quhen piktura të rrotulluara për shkak se mblidhen rrotull. Të gjitha janë të pikturuara mbi mëndafsh. Këtu i përkasin në shekullit të 16. Është Buda me nxënës, me njerëz, me ndinca. Që vinë nga Japonia. Që vinë nga tempulli i Tibetit. Në qëndër kemi nënën e Zotin Borja. Korniza është punuar nga vetë Zotin Borja me arë, me gurë të ndryshëm, bizhu të ndryshme. Këto pjatat janë në ruse, vinë nga shekulli 19, janë të pikturuara, të glazuruara, me tema nga përallat ruse. Po ashtu dhe medaljet janë ruse të luftës së dytë botërore. Ëngjëlli vjen nga Gjermania, është i shekullit 19, i këzëndur në dru, ndërsa bizhut në kornizë janë nga Amerika Latina. Këtu kemi një bibël e publikuar në New York në 1873-in, përbën dy testamente, fjallor, përmbledhje dhe është e ilustruar. Kryqi i madh është nga Italia i fillimit të shekullit të 20, nërsa i vogli është i shekullit të 18 dhe është rus. Abazhuri dhe bastoni me kockat peshkaqeni janë amerikan. Dylbia vjen nga Anglia, është e luftës së dytë botërore, po ashtu edhe albumi fotografik që është viktorian. Po këto tjera këtu që përshojmë të vendosra në mur? Këto janë qëndisma nga Tajlanda, i përkasin shekullit të 18 dhe janë të qëndisura me lesh, fjari dhe gurë të ndryshëm. Është princi mbi kal, princi që lufton dragojnë, ka figura elefantësh, luanësh. Objektet janë nga Afrika, të gjitha janë mintazh, por nuk e kanë eksaktësisht datën të përcaktuar. Ai është një bri balene. Është ai bardhë aty? Po, po. Është një maskë femre e gdhëndur në dru me një peshë dhe një zog. Bisht kali që përdorej për të zbuar mizat dhe qaforja që është përdorur nga djemët e vegjël, mendoni se duke vënë qaforin dhe komplet nuda zbonin shpirtrat e këqij. Katër muzikantët janë në bronz. Dhe litari që është i thurur me lëkur është përdorur për kafshët. Alba, sa objekte ka arritur ti koleksionoj gjithë vetë autori? Të gjitha janë objektet që janë komplet koleksioni i Zotit Borja dhe numërojnë rreth 500 objekte së bashku me gjithë fotot punët e ti që ka realizuar. 500. Dhe janë të ekspozuara gjithë këtu, apo nuk janë të gjitha të ekspozuara, mendojmë një fazë të dytë për një ekspozim tjetër. Vazhdojmë të shohim tjerat objekte.
Këtu janë nga Indonezia, në qendër është një tempull i gdhëndur në dru të rëndë, i shekullit të 17, po ashtu dhe vegla muzikore është e shekullit të 17, kukulla e gdhëndur në dru e pikturuar dhe e veshur është e shekullit të 17, dhe dy shpatat që janë të gdhëndura në dru, në hekur, në fildish, me gurë të ndryshëm, në përdore nga fiset indoneziane për ritualet e tyre të ndryshme, dhe quhen dajak. Maskat janë të shekullit të 18, janë të gdhëndura dhe të pikturuara mbi dru. A shohim dhe komodinat e tjera? Kjo është nga Maroku, mobilja është nga Maroku, e gdhëndur në dru dhe dekoruar me perla, po ashtu dhe dy enët janë të me relief bakri dhe të punuara në bakër, janë nga Afrika e Veriut. Po këto pikturat këtu? Katër panelet e pikturuara janë nga Japonia, ato janë të pikturuara mbi letër druri mani gjithashtu dhe përdoren si ndarëse në ambientet japoneze. Te piktura rotulluar është e shekullit të 19, është perandori me ushtrinë e tij. Mobilja është nga Japonia, është e shekullit të 17, gjithashtu dhe qëndisma në mëndafsh është e shekullit të 18, përsëri nga Japonia. Ndërsa tavolina këtu është nga Korea. Tu janë nga vëndet të ndryshme, kulturat të ndryshme, kemi dy lampat e varura që janë punuara me filigran nga Turqia, pashtu nga Turqia është dreri me kryshin dhe dy lullat që janë të punuara në argjënt edhe poqerit. Vazot, dy i brikët edhe vazo janë mbrapa, bërzylykët, kutit e duhanit me lullën janë në persa. Kjo është nga Izraeli, kupa, dhe dy gjelat që zihen mbi zhut, relievi prej bakri me princeshën dhe me një perëndeshë dhe me gjarprin, vegla muzikore gdhëndur në dru, janë nga lindja e mesme, nuk e kanë të përcaktuar zasi. Dhe ajo aty është vegël muzikore? Dhe ajo është vegël muzikore, është nga lindja e largët. Karoca e shenjtë që lëviz është nga kimeri i vjetër ose Kambodxha e sotshme dhe është e punuar në hekur dhe dekoruar me gurë të ndryshëm i përket shekullit të 16. Dhe kemi një koleksion porcelani shumë të bukur nga Korea dhe i përket shekullit të 19. Pashtu janë lullat e ujit ose nargjilet nga Turqia që i përkasin shekullit të 19. Objektet këtu janë nga India, në qendër është Shiva që kërcen, është një nga perëndit kryesore të fesë hinduiste, Parvati që kërcen, është gruaja e Shivës, këto i përkasin shekullit të 18, skulpturat janë në bronzë, dhe bashkë fëmi kanë Ganeshën, ose perëndin elefant, perëndin e Tibetit, i cili ka kokë elefanti dhe trup njeriu. Kjo këtu është e gdhëndur në dru dhe është i përket shekullit të 19 dhe i dekoruar me gurë të ndryshëm. Tara është perëndia e pjellëris dhe kemi dhe kalin që është perëndia e mirënjohjes. Edhe kali i kërcen. Vishnu është një nga perëndit kryesore të fesë hinduiste. Vishnu ka ardhur nga një botë tjetër për të sjellë të mira njerëzimit. Dhe Vishnu vjen në shumë forma, në shumë mënyra të ndryshme, herë me kokdemi, herë me kokderi, vjen me shumë koka, me shumë duar, me shumë figura. Tu kemi Vishnu nga Nepali, për këtë shekullit të 19, kemi Vishnu nga Burma, Vishnu që lufton demonët, e shekullit të 17, dhe kemi Vishnu nga Tajlanda, që ka shumë koka, shumë duar, shumë figura në përduar, që është e shekullit të 16 dhe është nga Tajlanda. Alba, kur është, para se të vazhdojmë, kur është koha më e mirë që vizitohet më shumë ti Muzeu Bratko? Pranvera dhe vera, sigurisht që janë muajt ideal për të vizituar muzeun. Dhe muzeu është i hapur çdo ditë? Çdo ditë, përveç ditës së hënës.
Dhe më thënë në fundjavë është i hapër, e shtonë e djele ke të hapër. Dhe shkollat të vinë, nxënësit i sjellin? Po, nxënësit janë shumë të interesuar, vinë nga moshat të ndryshme, duke filluar që nga më të veqlit dhe gjimnazistët, studentët. Ata e kanë me program apo është me dëshirë vinë? Me program dhe me dëshirë. Pastaj gjatë verës sigurisht janë emigrantët që vinë shumë. Gjatë verës janë turistët që ka një numër të konsiderueshëm turistësh të cilët vinë e vizitojnë dhe shprehin një mirënjohje, një dëshirë të madhe, një pëlqim shumë të madh për këtë muze, sepse është unikal, është i veçantë dhe janë objekte të cilat nuk mund të gjenden dot kollaj më. Atëherë vazhdojmë Alba me koleksionet e tjera. Pjesa më e madhe e koleksionit i përket Japonisë dhe kryesisht i përket periudhës Edo. Periudha Edo fillon nga shekulli 16 në të 18. Ka qenë një periudhat më të mira të Japonisë në Po pse pikërisht në Japoni, nga që jetoj aty? Sepse aty i filloi pasioni i tij, ai jetoi mbi 10 vjet në Japoni dhe aty filloi pasioni i tij për artin aziatik. Kishte edhe një njohje me Prandorin. Po, kishte edhe një njohje me Prandorin, u bë fotograf i zyrtar i familjes Prandorake. Atë këtu çfarë objektesh janë? Këtu kemi një koleksion karficash, kapsesh, krhërash, bijush të ndryshme i përket shekullit të 17, janë të punuara në arë, në argjëll, në fildish, me gur të ndryshëm. Janë katër zilet e tempullit dhe këto janë të punuara në dru dhe në argjëll dhe të dekoruara me gur të ndryshëm. Anijet janë të punuara me metale të ndryshme dhe quhen anijet dragua për shkak të stilit të tyre, të llojit dhe punës shumë fine që ato kanë. Kemi një koleksion lullash dhe kutia e duanit dhe këto i përkasin periudhës Edo, janë duke filluar që nga bambuja, dru, metale të ndryshme, arë, argjënd. Duke qënë se Zoti Mborja u bë shumik me Perandorin Hirohito, Perandori, kur u largua nga Japonia, i dhuroi shumë objekte. Ndërto është kjo vazoja e porcelanit e cila i përket familjes së Hirohitos. Këtu kemi simbolin e Japonisë, që është dielli që lind, është pikturuar mbi mëndafsh, e vënë në kornizë nga vetë Zoti Mborja. Mendohet të jetë mbajtur si flamur nga një njësi e vogël ushtarake dhe gjithë ushtarët kanë shkruar emrat për rreth. Është me emra? Po, janë shkruar emrat e ushtarëve. Tu kemi një kalendar me gejsha i përket shekullit të 18. Kemi janarin, marsin dhe qershorin korikun. Është i pikturuar dhe i printuar mbi letër drurim. Do të thonë është janë kalendar ato. Po, është kalendar. Kemi mbajtse pene dhe boje, është një koleksion shumë fin, shumë i bukur, të gjitha në argjend të punuara dhe kutia e shkrimit e cila është e dekoruar me fildish. Tu kemi dhe ca shpata, po shojmë? Atëhere, shpatat ka një koleksion të bukur shpatash që fillojnë që nga shekulli 14 në të 18. Shpatat e mëdhaja janë shpatat e samurajt, ndërsa të voglat përdoreshin nga femrat, thikat. Dhe këto vinë me materiale, po. Dhe këto vinë me materiale të ndryshme, që nga ari, argjëndi, druri, fildishi, metale të ndryshme, lëkurë. Kemi veshjen e samurajt, i përket shekullit të 17, ka dhe helmetën dhe vjen nga familja e Tojimotos, një familje e njohur, dhe kjo është maska që vendosej në fytyrë. Kemi dhe një koleksion veglash muzikore, të cilat i përkasin periudhës Edo, janë vegla me tela, vegla fërmore dhe to quhen Do këtu quhen vegla era. Këto janë të thur, po janë të bëra me bambu.
Këtu kemi gejshat në kopshtet e lulëzuara, janë të pikturuara mbi mendafsh, në pikturat rrotulluara që i përkasin shekullit të 18. Kjo këtu quhet hibachi, është një mangal. Dhe kemi dhe tigrin në gjuhë e tij, e cila është një qëndisnu me mendafsh dhe fjari. Dhe të kjo pjesa tjetër, vazhdojmë me... Këtu fillojmë me kinën. Altari përket shekullit të 17 dhe është nga Kina, është i pikturuar i gdhëndu në dru, nërsa Buda brënda i përket shekullit të 18 është i gjithin në bronzë. Kemi pikturën e rotulluar që janë dimësit e Budës që luftojnë demonën dhe i përket shekullit të 15. Kemi përsëri një gdhëndje guri që është Buda dhe i përket shekullit të 17. Tu kemi veshjen e vajzës kineze të shekullit të 19, është i qëndisur me dorë i gjithi, me fjemën, dafshi dhe ari. Pashtu dhe ripat janë të qëndisur me dorë. Po këto, çfarë janë? Ato janë objekte, to të gjitha janë objekte të tempullit të Tibetit. Këto janë kapelet e prishtërimve, fillojnë nga mosha më e vogël deri tek më e madhja, janë të gjitha të qëndisura me dorë, të thurura me dorë, i përkasin shekullit të 17. Kemi Vishnun përsëri që na vjen në mënyra të ndryshme, në trajta të ndryshme, shekullit të 17. Kemi trumbetën e tempullit që është në bronzë dhe në argjend, dhe punuar dhe dekoruar me gurë të ndryshme. Trumbeta kush është? Kjo. Është kjo e gjata. Po. E shekullit të 17, dy zilet që janë hequr, gjymi që është i zbukuruar me ganeshën dhe elefant, dhe koka dragojnë që i shekullit të 17. Kemi Budën e shëndosh të shekullit të 17, i punuar në hekur dhe i dekoruar me gurë të ndryshëm. Po kjo këtu lartë? Ajo është Vishnu, pikturë e shekullit të 17 dhe e vënë në korniz nga vetë Zotin Borja. Për të flasë për objektin më të vjetër në muze, që është kjo vazoja këtu e porcelanit nga Kina, i përket shekullit të 12, është e restauruar. Kjo është më e vjetra. Më e vjetra është quhet sensor aromatik, sepse ndjek diçka brenda dhe aroma del nga goja e hapur e luanit. Tu kemi një koleksion të bukur mobiljesh që vijnë nga Korea, i përkasin shekullit të 19. Të gjitha janë të punuara me dorë, të pikturuara me dorë dhe me pjesët metalike që janë të praruara. Gjithashtu edhe këto tapetet. Tapetet janë të gjitha persiana. Alba, është edhe ajo pjesa e fundit, domethënë që mund të flasim pak edhe për ato. Flasim pak për pjesën europiane. Mobilja këtu është franceze e shekullit të 19, por është e pikturuar me figura japoneze në ar. Ikonat janë nga Europa lindore. E para është e punuar në metal, e dyta është e qëndisur me dorë, dhe dy të tjerat janë të pikturuara në dru, dhe mobilja poshtë është viktoriana. Këtu kemi pianon e Zotit Borja, e cila është stili Luigi të 15, por është bler në Amerikë në shekullin e 20. Tavolina dhe mobilja janë përdorur prej vetë ti dhe janë Duncan, një firme njohë në Amerikë. Zotin Borja i binte shumë mirë pianos, violinës. Përveç se ishte një artist figurativ, i binte shumë mirë, ishte dhe një muzikant i mirë. Dhe këtu kemi një kuti muzikore e 1880-s nga New Yorku. Quhet kutia me muzikë harmonike sublime. Dhe koleksionin e fluturave që e kam bledhur vetë Zotin Borja.
Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisioni Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.